4-vjeçari jarshëm do të jetë 4-vjeçari I rrogave më të larta për çdo grua dhe çdo burr të Greqisë. Kështu ka deklaruar Kryeministri në detyrë I Greqisë, Qiriakos Mitsotakis, gjatë një mitingu në ishullin Salamina, në prag të zgjedhjeve politike të parashikuara për më 25 qershor. Ne do ta çojmë pagën mesatare në vendin ton 1500 euro dhe ato minimale 950 euro, ka saktësuar Mitsotakis, kryetari I Partisë Demokracia e Re, që synon të rizgjidhet dhe të sigurojë mazhorancën absolute në parlament, ka premtuar gjithashtu mbështetje për familjet greke dhe për nënat e punësuara. Një numër I madh grash duhet të hyjë në tregun e punës dhe të mbështesin të ardhurat familjare, ka thënë Mitsotakis. Ai ka prekur edhe problemin demografik të Greqisë, që sipas tij po merr përmasa dhe karakteristikat e një krize të vërtetë. Në zgjedhjet e përgjithshme të mbajtura më 21 maj, Partia Demokracia e Re Mitsotakis fitoi me 40.79% të votave, përballë Syrizës Alexis Tsipras, që mori 20.07%. Por nuk sigroi shumicën absolute për të qeverisur e vetme. Kjo detyroi kryeministrin në detyrë që të paralajmëronte zgjedhjet e reja më 25 qershor me qëllim krijimin e një qeverie njëpartiake. Që të arrihet kjo, një parti në Greqi duhet të fitojë 151 vende në parlament, ndërkohë që Mitsotakis siguroi vetëm 146.